Atëherë ju si dhoma e avokatisë së Korçës keni vendosur që të protestoni para gjykatës ditën e sotme. Cila është arsyeja? Siç është të informuar dhe opinioni publik, para disa ditësh është ekzekutuar në mënyrë mafioze avokati i Elbasanit i ndjerë Gravigura. Ditën e djeshme dhoma kombëtare e avokatisë ka marrë vendim për pezullimin e gjitha gjykimeve dhe shërbimeve avokatore në datat 27, 28 dhe 29 mars. Për arsimin e ky pezullim do të përbëjmë vetëm masat e sigurisë. Arsyeja është sepse dhoma kombëtare e avokatisë e konsideron vrasjen e këtij avokati si një kërcënim për profesionin e lirë të avokatit dhe si atentat ndaj institucionit të avokatisë. Avokati është një profesion i nderuar që realizon mbrojtjen e lirive dhe drejtave themelore të njerëzve përpara gjykatës. Ju a keni le të themi shpresa se do të zbardhet ngjarja? Ne mendojmë që ekzistojnë të gjitha kushtet e mjetet për zbardhjen e ngjarjes dhe një nga qëllimet e këtij veprimi është dhe kushtrimi presionit të duhur në drejtim të organeve rendzbatuese për zbardhjen dhe vënien para përgjegjësisë të autorëve të gjykatës. Nëse nuk do të ketë një zhvillim më tej lidhur me ngjarjen, ju a do të vijoni të protestoni? Në rast se nuk do ketë zhvillim të mëtejshëm në lidhje me kërkesat që ne kemi paraqitur, unë mendoj që dhoma kombëtare e avokatisë do ndërmarrë hapa të tjera në lidhje me këtë problem. Cilat janë disa nga kërkesat kryesore që ju keni paraqitur pranë gjykatës? Ne sot paraqitëm para gjykatës një kërkesë për pezullimin e këtyre gjykimeve në datat përkatëse, e një ta kërkesë që paraqitëm gjitha gjykatat e distriktit të Korçës, dhe do të ushtrojë dhe do të jepë ndihmë ligjore vetëm në rastet e parashikuara nga ligji në mënyrë të domosdoshme, siç është masa e sigurisë dhe ndihma ligjore për të mbikëqyrjet. Faleminderit.